Pas afër 4 muajsh bllokim, si rrjedhoi situata së krijuar nga pandemia, transporti detar i nisi këtë të hënë lundrime drejt Italisë. Personat që do të lejohet të udhëtojnë do të jenë vetëm shtetasit e vendeve të Bashkimit Evropian, apo edhe shqiptarët që kanë leje qëndrimi në këto vende, si dhe personeli diplomatik. Sipas autoriteteve portuale të Durrësit, përjashtim do të bëjnë ata qytetarë të cilët udhëtojnë për arsye shëndetësore, por që duhet plotësojnë disa kushte. Të gjithë këto persona do të paraqesin epikriza dhe dokumentet e analizave dhe epikrizave dhe dokumentet e familjarëve të tyre që janë rezident në Bashkimin Evropian, në shtetet përkatëse ose edhe të spitaleve me të cilat ata kanë kontakte dhe me të cilat kanë vendosur që do shkojnë të kurohen, si dhe u zhdoni akses edhe diplomatëve të Kosovës, të Republikës Kosovës, të cilët do lëvizin për nevojat punës për shkak të disa bllokimeve që kanë transportin e aerian. Të gjitha traketat do të operojnë me jo më shumë se 70% të kapacitetit të udhëtarëve, ndërsa do të zbatohet me rigorozitet protokolli i autoriteteve shëndetësore. Që nga hyrja në terminal, kalimi nga terminali në zonën kufitare dhe pastaj imbarkimi në tragete, i cili do bëhet me distancim dhe me mjete mbrojtëse. Pra, do të vëzhgohen dhe do të kontrollohen dhe do të monitorohen edhe tragetet, edhe qytetarët që do hyjnë në këtë tragete për masat që të kanë. Dhe nuk do të lejohet asnjë lloj qytetari, edhe pse janë rezidentë dhe kanë dokumenta, nëse nuk plotësojnë kushtet. Nga porti i Durrësit nisen gjatorëve të mbrëmjes dy tragete drejt Italisë, si dhe një tjetër nga ai i Vlorës. Ndërkohë nga data 1 korrik, të gjithë qytetarët pritet të kenë mundësi që të udhëtojnë me tragete drejt vendeve të Bashkimit Evropian.